Zdo ta besoni se çfarë bën tjetër Ana Kauri operacion. Ja fotoja që na e tregon ajo vet. Pas analeshit, radha ishte për Ana Kaurin. Kjo e fundit zbuloi një sekret të cilin e mbajti të fshehur nga publiku. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ana 2 e emisionit të dashurisë ka bërë një ndërhyrje kirurgjikale në hundën e saj dhe këtë e dëshmoi me foto në Instagram. Hey miq, doja të ndaja këtë sekret me ju, ka shkruar ajo teksa shihet se ende është duke marr vetëm pas operacionit. Mezi presim që të shohim rezultatin.